Pas Arlind Kalajës, një tjetër futbolist ka mundësi të largohet nga Vllaznia, bëhet fjalë për sulmuesin Rubin Hebaj. Ai ka disa kohë që është vënë në vëzhgim nga disa menaxherë dhe drejtues të klubeve të huaja që duan ta bëjnë pronë të tyrën. Sulmuesi që muajin e ardhshëm mbush 19 vjeç, ka aktualisht kontratë me klubin Shkodran, por në këtë kontratë ka edhe opsione të cilat ja mundëson një largim të tillë. Natyrisht që të dhënat e tij janë të tilla, që shumë klube duan ta bëjnë pronë të tyre. Nuk ka shumë informacion në lidhje me destinacionin e tij të mundshëm, por burime pranë lojtarit bëjnë të ditur se Hebaj është ndjekur në Loro Boriçi nga menaxheri dhe drejtuesi një klubi Ballkanas, pikërisht në ndeshjen e fazës së katërt ndaj Partizanit, një ndeshje ku ai ka bërë një paraqitje të mirë dhe madje ka shënuar edhe golin e Vllaznis pas një goditje të saktë me kokë, por jo vetëm kaq, ka bindur edhe me performancën e tij përgjatë gjithë ndeshjes. Duket se shanset janë të mëdha që ai të firmosë për këtë klub, megjithatë duhet pritur edhe disa ditë. Natyrisht që një largim i këtij lojtari do t'i shtonte edhe më shumë problemet për stafin e Vllaznis, që nuk do të ketë më pastaj asnjë sulmues tjetër në dispozicion pas largimit edhe të Bakajt e të Pepës. Megjithatë duhet pritur sepse është kohë mërkatoje dhe shumë gjëra duhet të ndryshojnë, mbase edhe klubi Shkodran nuk do ta lejojë të largohet ndonse klauzola që janë në kontratë flasin qartë se lojtari ka të drejtë të largohet për jashtë vendit. Rubin Hebaj është aktualisht antari kombëtarës U21 të Shqipërisë dhe më parë pa tentuar të shkonte edhe në Gjermani, e më pas ishte shumë pranë firmës me Rijeka në Kroaci, por në fund gjërat ndryshuan. Kjo mbase mund të jetë e treta e vërteta për të.